Do të eci më te, të shkojme pamje direkte nga Spakut, ju ka patur zhvillime, aty ndodhet edhe kolegja jonë, Alkida Shaba, e cila do të na tregoj më shumë. Alkida, të përshëndes, kemi parë edhe ish-ministrin Agjinasto të paraqitën Spak, madje në një video që kanë shpërndar kolegë gazetar dhe ju në redaksin ton, vërejt se i ngatroj madje dhe derën një, po themi, episod që shkrektoj dhe pak hilaritet. Megjithatë, ishte, po themi, diskret në raport me gazetarët, apo jo? Çfarë dije deri në këtë moment? Atëherë, të përshëndes, Xhoj Edmond Agjinasto është paraqitur ditën e sotme në prokurinë e posaçme antikorrupsion. Zoti Agjinasto hyri në ambientin e Spakut rreth orës 13:47 minuta, pra ka më shumë se një orë që ndodhet në ambientin e Spakut, po jep deklarime si person që ka dhënë lidhur një çështje. Zoti Agjinasto në fakt ditën e sotme është paraqitur pa praninë e një avokati, por në duar kishte një dosje pa materiale për të cilat ndoshta mund të ketë dokumenta, po themi, apo të dhëna lidhur me pyetjet që mund drejtohen nga Prokurisë Posaçme Antikorrupsion, pasi patjetër ai i aty është komunikuar, po themi, arsyeja pse është shtyrur ditën e sotme Prokurinë Posaçme Antikorrupsion, siç thash, është shtyrur lidhur me një dosje që ka nën hetim Prokuria Posaçme Antikorrupsion, jo si person që është në hetim nga ana e Prokurisë Posaçme Antikorrupsion. Deri në këtë moment në fakt nuk kemi informacion lidhur me arsyem se është hirur zoti Agjinasto, i cili në fakt ka mbajtur disa poste të larta, po themi, ka qenë ish ministri i transporteve, por edhe poste të tjera mjaft rëndësishme për të cilat ndoshta, po themi, funksioni i tij ka çuar në thirrjen e tij ditën e sotme Prokurinë Posaçme Antikorrupsion. Zoti Edmond Agjinasto nuk dha asnjë koment në momentin që hyri në ambientin e Prokurisë Posaçme, pra nuk ndonë se ju shtrua pyetja që pse është hirur apo pse është paraqitur ditën e sotme në organin e akuzës. Ky fundit nuk pranoi të jepte asnjë përgjigje dhe nuk pranoi ta komentonte as pak thirrjen e tij apo paraqitjen e tij ditën e sotme në SPAK, duke thjesht duke hyrë në ambientin e Prokurisë Posaçme, ndërsa të mbetet për të parë në dalje të tij nga këto ambiente, për të parë nëse do të ndajë diçka për mediat apo nëse do të largohet, po themi, pa dhënë asnjë koment apo pa dhënë asnjë lloj përgjigje lidhur me thirrjen e ti ditën e sotme në prokurinë e posaçme antikorrupsion. Por ajo çka mund themi është se ka dyshime që zoti Agjinasto mund të jetë thirrur nga prokurorët e posaçëm, të cilat kanë hetuar apo po jetojnë aktualisht dosjen e cila çoi në qeli ish presidentin Ilir Meta, pas zoti Agjinasto del në disa episode në dosjen në bashkimin e të dyja dosjeve që u bën ndaj ish presidentit atë të lobimit në Shtetet e Bashkuara Purete të Çes Dias. Zoti Agjinasto del në disa episode ku komunikon me bashkëshorten e Ilir Metës, Monika Kuremadhin, pra ka mesazhe të shumta të cilat evidentojnë në dosje, pra ka disa momente që emri i tij po themi lakohet në dosjen e zotit Meta, dhe mund të jetë kjo një nga çështjet për të cilat zoti Agjinasto mund të jetë thirrur në prokurinë e posaçme antikorrupsion, një dosje për të cilën siç dihet po hetohet nga tre prokurorët, nga vetë kryu Spak Altin Dumani, nga zoti Arben Kraja, si edhe nga Sotir Klapi, një prokuror i cili në këtë moment ka hyrë edhe në seancën që po mbahet për ish kryebashkiakun e Durrësit Van Gjushdaku, ku do të shpallë pretendencë lidhur me këtë të fundit, pra mund të jetë kjo një nga dosjet që ka sjell zoti Agjinasto në prokurinë e posaçme antikorrupsion, por nuk përjashtohet që ky fundit mund të jetë thirrur për dosje të tjera të cilat kanë nën hetim prokuria e posaçme, ndërkohë që mbetet për të theksuar fakti që zoti Agjinasto paraqitet për herë të parë në SPAK, pra nuk ka qenë asnjëherë i thirrur më parë në prokurinë e posaçme antikorrupsion, pra kjo është hera e parë që ai paraqitet, ndërkohë që ka nga ana tjetër dyshime që mund të jetë thirrur lidhur me dosje të tjera që po hetohen nga SPAK, lidhur me funksionet që ky fundit ka mbajtur qoftësisht ministër i transporti, infrastrukturës, pra lidhur me një dosje që po hetohet prokuria e posaçme antikorrupsion. Por për të mos aluduar, do të mbetemi në pritje të zotit Agjinasto për të dalë nga SPAK, që ky fundit na jap, po themi, detaje apo për të ndarë me publikun arsyem se është thirrur sot në SPAK, se cilë prokuror e ka thirrur, nëse është si person që ka dieni apo nëse po themi për të na shpjeguar dhe për të na dhënë një detajim, po themi, më të si ishëm lidhur me thirrjen e tij ditën e sotme në prokurinë e posaçme antikorrupsion. Tashmë zoti Agjinasto bën një orë 13 minuta që qëndron në ambientin e prokurisë posaçme antikorrupsion, ndërkohë që nuk dihet nëse do të jetë një seancë e gjatë e marrës në pyetje e tij apo nëse ky fundit do të dalë, po themi, ndoshta pas pak minutash apo brenda orës 16. Ndërkohë Alkida Agjinasto është njohur gjithashtu edhe si bashkëpunëtor, po themi, në partinë LSI dhe me zotin Meta, apo jo, në këtë drejtim mund të lidhen ngjarjet, apo është, po themi, e pa denjë të aludojmë, kur ende nuk ka një njoftim nga SPAK-u dhe nga vetë?
zoti Haxhinasto. Mund të ketë lidhje, pasi se shtash kanë bajtur funksione të shumta, ka qënë madhi është në dhe një person i cile kam bështetur për gjatë gjithë kohë, zoti Meta, edhe për para se këj fundit arrestoj, për edhe për pa pasi u arrestua, lider me etimin që si shtash kanë njësur nga nga prokurisë pësash më antikorupcion rreth 4 vite më parë, që të qëjtë në pranga ish presidentin në vëndit, i cili akuzohet në fakt për 3 akuzat të korupcionit, të pasrimit të parave, si edhe të fshejes e pasuris. Mund tjetë kjo një nga arsyet, si që thash, dosja për të cilën Prokuroria Posaçme Antikorrupsion po hetojnë zotin Meta, bashkëshortën e tij dhe dy persona të tjerë, të cilat janë lënë në mas sigurie detyri në paraqitje, por nuk përjashtohet mundësia që emri i tij mund të ketë dalë dhe në dosje të tjera apo në biseda të tjera, po themi që ka zbërthyer Prokuroria Posaçme Antikorrupsion apo agjent byros kombëtare të hetimit që kanë çuar apo që sollën zotin Haxhinasto ditën e sotme në ambientet e SPAK. Por siç thash, për të mos aluduar për thirrjen e tij ditën e sotme në organin e akuzës, do mbetet për të parë nëse vetë zoti Edmond Haxhinasto do të preferojë apo do të pëlqejë të jap një sqarim për mediat apo në të kundërt pastaj do të interesohemi zyrtarisht në organin e akuzës për të marrë një përgjigje zyrtare nga ana e prokurisë posaçme për arsyeën e thirrjes zotit Haxhinasto ditën e sotme në SPAK. Arketa ka patur një tjetër zhvillim nga agjencia e mbikëqyrjes policore për ta shtuar masakrën e Shkodrës, apo jo, duket sikur ka nisur hetimi ose ndoshta edhe marrja e masës disiplinore për disa efektiv që kanë lënë të lirë të ashtuquajturin personin e tretë. Në këtë drejtim ka dyshime që mund të flitet për Ibrahim Licin, apo jo, çfarë dihet deri tani? Është diçka zyrtare apo diçka e konfirmuar përmes zburimeve? Jo, nuk ka asgjë zyrtare deri në këtë moment. Jo, janë burime që janë konfirmuar jo zyrtarisht pranë AMP-s, pranë Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Në fakt duhet të thënë që masakra e Dobraçit apo ngjarja e cila u shënua 2 javë më parë në Dobraç në qytetin e Shkodrës, ku përpasoi humbën jetën 4 persona vijon të jetë në qendër të vëmendjes, pasi ishte një ngjarje shumë e rëndë që do ndriti mbar në opinionin publik, ndërkohë që ditën e sotme, një ditë po themi pasi prokuria e Shkodrës shpalli mos kompetencë duke kërkuar apo duke kaluar dosjen në Prokurinë e Posaçme Antikorrupsion si organ kompetent për të hetuar ngjarjen që u shënua pikërisht në Shkodër, kur humbën jetën 4 persona në ndyshimet që ngjarja është krijuar, është ndjes, është kryer nga një grup i strukturuar kriminal. Ditën e sotme Agjencia e Mbikëqyrjes Policore ka ngritur akuzën po thimet të shpërdorimit të detyrës lidhur me efektivat apo punojës të policisë, të cilët kanë qenë të pranishëm në vendngjarje apo që ishin pas vendngjarjes në momentin pra kur u vran dy të rinjt Hamza Lici si edhe Arlind Bushati, por kur mbetën të vdekur fatkeqësisht edhe çifti i bashkëshortëve Bashkëmbasha si edhe Flutura Basha. Ditën e sotme AMP-ja, siç e thash, ka dërguar pra ka referuar në disa materiale në organin e akuzës, pikërisht në prokurorinë e Shkodrës, që kanë të bëjnë pikërisht me procedurat që janë kryer nga ana e efektiveve të Shkodrës në momentin që shënuar ngjarja e rënë, duke kërkuar po themi pra duke ngritur po themi në një farë mënyrë vërejtje që pse efektivet e Shkodrës nuk kanë shoqëruar personin e tretë i cili dyshohet që ka qenë në automjet bashkë me dy viktimat, me Hamza Licin dhe me Arlind Bushatin, që pse nuk e kanë shoqëruar atë një person, një djalë i ri i cili shihet në pamjet filmike që kanë bërë, që u qarkulluan më njëherë në media pas pikërisht pasi u shënua vrasja e dy të rinjve, dhe kërkon po themi një përgjigje që pse efektivët nuk kanë ndërmarr veprime konkrete dhe pse nuk kanë shoqëruar pikërisht këtë person apo ndoshta edhe persona të tjerë të cilat kanë qenë të pranishëm në vendngjarje, pasi ka edhe një video ku shihet qartë që personi i tretë i cili dyshohet, i cili shihet dhe që ka duart me gjak dhe që dyshohet që ka qenë në automjet me viktimat, ka pranë tij një efektiv policie, pra efektivi i policisë ka qenë prezent në momentin që ky personi i tretë, i cili nuk është identifikuar ende nga ana e policisë së Shkodrës apo qoftë edhe nga ana e prokurorisë së Shkodrës, pse ai nuk është shoqëruar në polici për të marrë në pyetje. Në fakt ka dyshima, pa ludohet po themi masivisht në media që personi i tretë që shihet është pikërisht Ibrahim Lici, vllai i Hamza Licit, por këto mbeten aludime pasi nuk ka asgjë konkrete apo asgjë të konfirmuar qoftë nga ana e policisë së Shkodrës apo qoftë edhe nga ana e prokurorisë së Shkodrës, ndërkohë që për momentin që është shënuar ngjarja, ky person i cili mbetet po themi mister pasi nuk është zbardhur identiteti i tij, që prej asnjë momenti nuk ka gjurmë për këtë person, madje një ugë janë ngushtruar disa kontrole nga ana e policisë në klinika të ndryshme private në të gjithë vendin, pasi në spital shtetëror ky person nuk ishte paraqitur për të marrë ndihmë mjekësore, janë ushtruar kontrole pikërisht për të bërë të mundur
gjetjen e këtij personi që dyshohet apo që aludohet se kemi të bëjmë pikërisht me Ibrahim Lici, një person i cili siç dihet njihet nga policia shqiptare dhe nga autoritetet, një person i cili akuzohet për ngjarjen që shënuar disa vite më parë po në qytetin e Shkodrës, pra për vrasjen e Endri Mustafës dhe që fillimisht apo disa kohë më parë u kap nga autoritetet turke në Turqi, më pas u la i lir nga autoritetet turke për pra u la i lir por me një vendim nga ana e gjykatës në Turqi që ky fundit mos largohej nga territori i shtetit turk dhe ka dyshime që Ibrahim Lici në fakt është larguar dhe ka qenë në Shqipëri apo në Shkodër në ditën që ka ndodhur ngjarja, por kjo mbetet për të verifikuar nga ana e prokurorisë së Shkodrës. Prokuroria e Shkodrës në fakt ndonë se ka administruar materiale të shumta, prova të shumta nga ana e policisë, qoftë për plumbat që gjetur në vend ngjarje, qoftë për armët, tre armët, të cilat u gjetën në makinën e makinat e viktimave, çka dhe ngriti dyshime që kanë qenë tre persona në automjetin e Amzalicit dhe të kumbetën e vrarë pra Amzalicit dhe Arlin Bushati, qoftë pra ka qenë ky arma e tretë që ngritë dyshime që ka patur një person të tretë apo do qoftë edhe në tre kallashnikovët që u gjendën në automjetin Range Rover i cili u përdor nga autorë dhe që u gjet i djegur në një lagje po ashtu të qytetit të Shkodrës. Janë disa prova pra që u administruan pikërisht nga ana e policisë më pas u referuan në organin akuzues në prokurorinë e Shkodrës. Siç duket prokuroria e Shkodrës ndonë se ka po themi këto materiale në dispozicion apo dhe kamerat e sigurisë apo qoftë edhe personat që u morën dëshminë që shoqëruan më vonë nga ana e policisë së Shkodrës me syre ka qenë dhe Safet Bajri i cili në fakt u la i lir më pas nga efektivet pasi u mor dëshmia e tij. Siç duket prokuroria e Shkodrës e ka patur të pamundur që deri në këtë moment të flas po themi konkretisht se për çfarë personazh bëjnë fjalë, donë se janë shpallur dy persona deri më tani në kërkim për ngjarjen në Shkodër, nuk dihet ende nëse kemi të bëjmë me një grup të mirëfillt kriminal apo nëse kemi të bëjmë sirish me sagën hakmarrjeve që kanë ndodhur që po ndodh po themi midis fisit Lici dhe fiseve të tjera në Shkodër. Për këtë arsye ka kërkuar apo ka shpallur mos kompetencë duke ja kaluar dosjen prokurorisë posaçme antikorrupsion në mënyrë që kjo prokurori ta hetohet si prokurori apo si organ kompetent që merret me grupet kriminale. Gjithsesi do mbetet për të parë tani më kur prokuroria e posaçme antikorrupsion të hap dosjen që do të vinë nga prokuroria e Shkodrës për të parë dhe për të parë pra nëse do të bie në gjurmë të këtij grupi kriminal i cili pra la katër viktima në qytetin e Shkodrës, siç thash, mbi të vrarë Hamza Lici, Arlin Bushati me Brishëri Plumbash dhe nga përplasja e dy grupeve kriminale të cilat ndodhen në lagjen Dobraç, ku makina e autorëve paralelisht me makinën e viktimave pra pati një përplasje me Breshëri Plumbash, mbetën të vrarë çifti bashkëshortëve aksidentalisht, pra u gjendën po themi në momentin e gabuar, vendet të vrarë bashkim Basha si dhe Flutura Basha, kjo e fundit vdiq në vend për shkak të plagëve të marra, ndërsa i shoqi disa ditë më vonë në spital pra për shkak të përplasjes së rëndë që mori pas dy pudhëtonin me motocikletë. Faleminderit. Alkeda, ndërkohë,